Në mbledhjen e kuvendit komunal të Ferizel, sot në theks të veçantë u diskutua për raportin e punës së vitit 2023 të qeverisjes Aliu. Kryetari i Ferizel, Agim Aliu, ka prezentuar raportin i cili flet për projektet që u realizuan në vitin që lan pas. Në kurorën e suksesëve të vitit 2023, zunë vend 10 projekte madhore që bëjnë më të mirë jetën e Ferizelesve e Ferizel japin horizonte të reja zhvillimit. Po kështu, me qasin në çdo rrugë që projektohet në kuadrat e investimeve tona, të jetë rrugë me standarde moderne, nisëm edhe punimet në transformimin e artërive ndër më kryesoret të qytetit, aty të rrugëve Zener Ajdini e Bexhet Sojeva. Duke bërë ndjeshëm diferencën nga ajo çfarë ishte, në këtë që është përfunduan pjesën e parë të punimeve në rrugën Ahmet Kaçiku, e ku tashmë po vijojmë për ta mbyllur së shpejti në tërësi gjithë investimin, edhe me pjesën e dytë të kësaj arterie kyçe në qarkullimin urban të Ferizel. Ferizel në pikpamje financiare dallohet nga komunat tjera duke garantuar barazi e drejtësi për shtetarët e bizneset me uljen e 33% të tatimit në pronë për vitin 2024 e po kështu falem obligimet e papaguara në përtaksën në aktivitet, taksën afariste në vlerë për 1.113.323.46 euro, mas kjo do bishme, letësuse dhe me ndikim të drejt për drejt financiar në fush veprimtarin e bizneseve tona. Por ndryshe e komentuan këtë raport opozita, e quajtën raporti mos punës e kundërshtuan ato çka u than prej kryetarit. Kryetari fuli gjatë sepse natyrisht mos puna duhet të tentohet të arsituhet. Këtë e bëri kryetari për shkak të mos punës, që kjo është duke e bërë. Ky kryetar mund shpallet lirisht kryetar kampion i arsitimeve. Si që dëshmëri kryetarin e fjallin e ti, si që kemi por të gjithë, si që vërtetuhet në raport të gabimesh që quhet i punës e në fakt është i mos punës, për një vete plot, me 2023, qytetarët e Ferizelit kanë por vetëm rëges në të gjitha aspektet e qeverisjes të holit. Pra, kësoj qeverisje në vitin e kaluar, jo që kanë munguar sukseset, për në fakt, vetëm është përkeqësuar gjendja. Paramendeje të ndëruar koleg, Drejtëria Kryesore e Investimeve ajo infrastrukturës, në këtë raport që i ka 232 foqe, e ka paraqit vetëm me 2 foqe raport në titë punës. Edhe këto 2 foqe janë vetëm pasqyrim si përfaqësor ku as nuk kanë çmim, as e emrat të rrugve, as do një informo tjetër për pak ato investime që këta ka mund t'i bëjë. Ky raport do duhet të paraqisë punën reale të bërë nga ekzekutivi, ku anash arritjeve të cilat janë prezantuara dhe të prezentohen edhe vështirësit, ngecet dhe dështimet që kanë karakterizuar vitin 2023. Po ashtu, në këtë raport, mungon krahasimi lidhur me atë se çfarë ka qenë planifikuar në projekt buxhetin e vitit 2023 dhe asaj se sa është realizuar ky buxhet me projekte kapitale. Pra, kemi një raport pune, ku nga ajo çka është paraqitur, shihet qartë që qeverisja aktuale nuk ka arritur të realizojë objektivat që vetë kishte planifikuar në buxhet për vitin 2023, që të dhënat e paraqitura në raport qëllimshëm janë paraqitur në mënyrë statistikore ose të përgjithësuara, që më shumë duket si material propagandues ashtu siç është edhe faqja e komunës në Facebook, dhe në anën tjetër është jo i plotë dhe si i tillë nuk e paraqet realitetin. Fillimisht duhet theksuar se kjo qeverisje ka dështuar të realizojë planifikimet buxhetore në investime kapitale për faktin se shumë projekte që këta vetë kanë planifikuar të fillojnë ose përfundojnë gjatë vitit 2023 për shkak të keq menaxhimit janë shtypur vite tjera ose janë hequr fare. Më pas pozita u largua nga salla e kuvendit, teksa për ankesat e tyre u përgjigjen edhe drejtoret e drejtorive komunale. Përveç kësaj teme në këtë kuvend u diskutuan edhe disa propozim vendime të cilat morën aprovimin e kuvendarëve.